Policia italiane sekuestron rreth 4 ton kanabis në një jahtë me flamur amerikan. Arrestohen 3 trafikantët shqiptare ende mister vendi ku ngarkua droga. Policia e Tiranës godet një tjetër rrjet të prostitucionit online. 7 persona përfundojnë në pranga. Pjesë e grupit ishte edhe një minorene 17 vjeçare. Edi Rama mbledh ministrat e rinj në Velipoj për detajimin e programit, i japin fund burokracisë në zyrat e shtetit brenda 100 ditëve të para të qeverisjes. Edhe këtë vit mësimi në shkollat 9 vjeçare do të zhvillohet me turne, problemi mbi ngarkesës pritet të zgjidhet vetëm pas ndërtimit të shkollave të reja. Të nderuar zonja dhe zotri mi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Pas kafeve dhe gomoneve oqeanike, trafikantët po përdorin edhe jahtet luksoze për trafikun e drogës. Policia italiane sekuestroi rreth 4 ton kanabis në bordin e një jahti me flamur amerikan dhe arrestoi 3 shqiptar. Ende nuk dihet vendi ku ngarkua droga si dhe itinerari i saj. Pasi rekord prej 4 ton kanabis është sekuestruar nga policia italiane mëngjesin e kësaj të mërkure. Droga është gjetur në një jaht luksoz me flamur amerikan, ndërsa në bordin e tij ndodheshin 3 shqiptarë të cilët u arrestuan. Policia sqaron se emrat e ndaluarve nuk bëhen të ditur për shkak të hetimit. Lënda narkotike u sekuestrua në zonën e Vjestës në orët e para të mëngjesit në një operacion të përbashkët mes policisë shqiptare, italiane dhe Guardia de Financës së Barit. Për bllokimin e mjetit lundrues, policia bëri të ditur se është përdorur edhe kontrolli nga ajri. Nga hetimet e deri tani mësohet se nuk ka dhëna që lidhin drogën me territorin shqiptar, pasi mjeti lundrues nuk ka shkelur në ujërat territoriale shqiptare. Ndërkohë policia jon në bashkëpunim me atë italiane dhe Guardia di Financën e Barit ka nisur hetimet për të zbuluar vendin ku ngarkua kanabisi, si dhe gjithë personat e tjerë të implikuar në këtë rrjet. Vetëm pak ditë më parë, policia italiane sekuestroi 2.3 tona hashash, që sapo ishte shkarkuar nga një gomone oqeanike, por me gjithë ndjekjen në det të hapur, Guardia di Financa nuk arriti të bllokojë mjetin lundrues, i cili humbi gjurmët mes ujërave malazeze dhe atyre kroate. Por implikimi i shqiptarëve në këtë rast u zbulua pasi një nga pritësit e drogës në Itali ishte nga Shqipëria. Ndërkohë 3 operacione antidrogu finalizuan me sekuestrimin e 82 kg kanabis. Lënda narkotike u bllokua në Vlorë, Durrës dhe Gjirokastër, por në të 3 rastet personat që kishin fshehur drogën i shpëtuan policisë. Rreth 82 kg lëndë narkotike e kanabis sativa është sekuestruar këtë të mërkur në 3 operacione në Vlorë, Gjirokastër dhe në Durrës. Sasia e parë e drogës u gjet në banesën e 53 vjeçarit Bujar Nushaj në Vlorë. Ai u shpall në kërkim nga policia pasi akuzohet për dhunë në familje, por gjatë kontrollit, agjentët i zbuluan në shtëpi edhe rreth 26 kg hashash. Në Durrës, policia sekuestroi 32 kg kanabis, ndërsa shpalli në kërkim posëduesin e tij. Droga u gjet gjatë kontrollit të ushtruar në një dyqan në gjendje jo funksionale në qytetin Bregdetar. Uniformat blu thanë se 41 vjeçari i shpallur në kërkim është dhe pronari i dyqanit ku u gjet droga. Rasti i tretë u regjistroi në Gjirokastër ku u kapën rreth 24 kg kanabis në Memalia dhe Kakavi, ndërsa shpallur në kërkim një 25 vjeçar. Lënda narkotike ishte fshehur në automjetin e të riut. Pas thirrjes nga policia për të ndaluar, ai ishte larguar me shpejtësi, ndërsa hodhi në rrugë 2 thas plasmasi me drogë. Ai ka braktisur më pas automjetin në fshatin Krahës, duke i shpëtuar policisë. Një grup vajzash që ushtronin prostitucion online në Tiranë u prangosën nga policia së bashku me administratoren si dhe një sekser që gjende klientët. Mes vajzave ishte edhe një minorene 17 vjeçare. Një tjetër qendër prostitucioni online u shkatërrua nga policia e Tiranës, ndërsa në pranga ran 7 persona. Operacioni i koduar Chatline 3 bëri të mundur dhe arrestimin e administratores së studios që i shfrytëzonte vajzat për prostitucion virtual. Këto janë ambientet e qendrës, ndërsa gjatë kontrolleve policia sekuestroi 9 kamera për komunikim online, 2 laptop dhe lodra seksuale. Sipas policisë, administratoria 32 vjeçare Dafina Tresa punësonte vajzat të cilat i shfrytëzonte në prostitucion virtual në adresa të ndryshme online si Adult Work. Gjatë operacionit, policia arrestoi dhe një 33 vjeçar Artur Bakalli, i cili dyshohet se gjente klient online për vajzat mes të cilave është dhe një e mitur 17 vjeçare.
Në qershor në një tjetër operacion të ngjashëm, policia e Tiranës arrestoi 9 vajza të tjera të cilat ushtronin prostitucion online. Skema ishte e njëjta ndërsa aktiviteti ushtroi në një apartament të marrë me qera. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur anëtarët e rinj të kabinetit në Velipoj për të detajuar programin për 4 vitet e ardhshme. Ai ka premtuar se në 100 ditët e para të qeverisjes do të jepet fund sorollatjes së qytetarëve në zyrat e shtetit. Sipas Ramës, vetëm në një vit burokracia kërkon 4.5 milion certifikata. Kryeministri Edi Rama premton të jap fund një herë mirë burokracive në zyrat e shtetit duke nisur me certifikatat. Pas mbledhjes informale të qeverisë zhvilluar në Velipoj, në një status në Facebook, Rama tha se qytetarët do të marrin shërbimet pas një kosto. Ai e ka konsideruar si një rekord Guinness numrin e certifikatave që nxjerrin në një vit shqiptarët. Sipas tij, ky rekord do të shmanget në 100 ditët e para të qeverisjes. Guinness. Në një vit burokracia shqiptare kërkon 4.5 milion certifikata. Konsum skandaloz i kohës, lekëve, nervave të qytetarëve, që do të mbarojë me qeverinë e re. Në çdo rast kur i duhet certifikata ai qytetarit për të dhënë një shërbim, burokracia duhet ta sigurojë vetë. Kjo do të bëhet realitet brenda 100 ditëve të para të mandatit të ri. Ky premtim i kryeministrit lidhet edhe me programin që ai prezantoi në Asamblenë e Partisë Socialiste, teksa shpalosi shtyllat se ku do të fokusohet puna në 4 vitet e ardhshme. Mbledhja informale e qeverisë ka patur në fokus të saj detajimin e programit qeverisës, i cili do të prezantohet edhe në kuvend. Mësohet se të gjithë ministrat i kanë paraqitur kreut të qeverisë prioritetet e dikastereve përkatëse. Në këtë mbledhje 2 ditore, vëmendje do t'i kushtohet edhe reformimit të strukturave, sidomos të ministrive, të cilave do t'u bashkohen institucione nga ministritë që shkrihen. Pjesë e takimit janë dhe kandidati për krye parlamentar Gramoz Ruçi dhe ai për kreun e grupit Taulan Balla. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati deklaroi sot se 2018 do të jetë vit vendimtar për integrimin e Shqipërisë, por veç reformave ai kërkoi që majoranca dhe opozita të bashkëpunojnë në funksion të marrjes së një vendimi pozitiv për çeljen e negociatave. Viti i ardhshëm në këndvështrimin e ministrit të Jashtëm Ditmir Bushati konsiderohet e i të rëndësishëm për fatet e procesit të integrimit europian. Arsyeja sipas tij lidhet me diskutimin që do të mbahet pranë verës së ardhshme në Bruksel mbi politikat e zgjerimit. Në rast një vendimarrje për ne, cilën ne shpresojmë që do të jetë pozitive për hapjen e bisedimeve për antarësim, periudha një vit e gjysmë përpara do të jetë shumë vendimtare sepse 2019 do të jetë edhe viti i rinovimit të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe kur ka rinovim institucionesh dhe rinovim mandatesh, nuk ka domosdoshmërisht një fokus tek ky lloj procesi. Për të çuar përpara procesin, shefi i diplomacisë tha se nevojitet bashkëpunimi dhe kontributi çdo faktori politik shqiptar. Për opozitën besoj do të jetë një gjë fantastike sepse në procesin e bisedimeve do të kemi mundësi të shohim të gjitha defektet që ka trupi ynë shoqëror dhe në këtë kontekst opozita do të ketë një gjithashtu mundësi të artë për të propozuar gjëra që mund t'i bëjë disa herë më mirë se qeveria. Ministri Bushati u rikthye debatit mbi përfitimet financiare që vendet e Ballkanit Perëndimor kanë marrë nga Bashkimi Evropian. Ai hodhi poshtë pretendimet se Serbia ka marrë më shumë fonde se vendet e tjera. Në fakt nuk është kjo e vërtet sepse vetë procesi i Berlinit në thelb ka elementin rajonal, pra nuk ka principin e regatës që kush nga vendet do të marrë më shumë dhe kush do të jetë më performanti. Qëllimi është për t'i bërë vendet së bashku për të menduar në mënyrë rajonale dhe për të përfituar gjitha vendet së bashku. Deklaratat ministri i Jashtëm i bëri në shkollën verore europiane që organizohet nga Këshilli Kombëtar i Integrimit. Betejë e opozitës për zgjedhjet lira do të jetë në fokus të aksionit të ri politik të saj. Kreu Demokrat Basha nisi takimet me aleatët duke përcaktuar si prioritet dhe ndryshimet kushtetuese, si dhe denoncimin e aferave korruptive të qeverisë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur sezonin e ri politik me takime me aleatët, të cilët përgjatë gjithë vitit kanë qenë njerëzit që kanë mbështetur çdo aksion politik të tij. I sapo kthyer nga Kopenhageni, Basha ka biseduar për rreth një orë me kryerepublikanin Fatmir Mediu rreth prioriteteve të opozitës në këtë legjislaturë, që janë reforma zgjedhore e ajo kushtetuese. Ajo që është evidente është influenca e krimit dhe paras në procesin zgjedhor dhe zgjidhja e kësaj çështje është e domosdoshme.
E djathtë do të përballet këtë mandat me një mazhorancë të konsoliduar nga pikpamja numerike, por kabineti i ri i Ramës, sipas mediut, nuk paralajmëron asgjë përveç përsëritjes së skemave të korrupsionit. E njëjta histori e vjetër, do të thënë me pazaret të reja. Ky është komendim për kabinetin e ri qeveritar. Ajo që unë shikoj, sepse flitet që është një kabinet i vogël në numra, por kur flasim për qeveri të vogël nuk flitet nga çështja e numrave, por flitet nga autoriteti. Përqendrimi i autoritetit në duart e kryeministit e disa njerëzve në mënyrë qartë është domethënë marrja e drejtës së qytetarëve dhe individëve apo qoftë edhe bizneseve në duart e një grupi njerëzish dhe Shqipëria për fatin e keq po rrëshket çdo ditë më shumë në një kontroll tërësisht të qeverisë mbi çdo pushtet dhe të drejtat e individit. Në fundjavë në krye të parlamentit pritet të zgjidhet numri 2 i Partisë Socialiste Gramos Ruçi. E mediu sqaron se nuk ka asnjë skenar për bllokim të seancës apo protestë. Nuk mendoj që qëndrimi i opozitës duhet përcaktohet nga raportet momentale dhe spontane, por duhet ketë do të thënë një qëllim të caktuar për të ndërtuar një raport drejt me votuesin e djathtë edhe një qëndrim politik sa më djathtë në Kuvendin e Shqipërisë. Kundër zgjedhjes së Gramos Ruçit në krye të parlamentit do të protestojnë të shtunën ish të përndjekurit politik, të cilët deklarojnë se do të kenë edhe mbështetjen e disa deputetëve demokratë. LSI nuk beson te kabineti i ri i kryeministit Rama. Monika Kryemadhi tha se qeveria e vogël vetëm do të rrisë korrupsionin. LSI theksoi Kryemadhi do të bëjë betejë të fortë në parlament. Monika Kryemadhi nuk ndalet në sulmet ndaj qeverisë Rama 2. Reduktimi i numrit të ministrave sipas kryetares së LSI-s do të rrisë më shumë korrupsionin qeveritar. Politikat janë shumë të rëndësishme, sigurisht që lufta politike në parlament është shumë e rëndësishme. Grupi parlamentar do të jetë një grup parlamentar jashtëzakonisht aktiv me iniciativa, me nisma ligjore, të cilat do të jenë jo vetëm në shërbim të qytetarëve, por do të shërbejnë dhe qeverisë shqiptare, e cila tashmë nuk na mbetet gjë tjetër me skemën e re që është paraqitur nga kryeministri i ardhshëm dhe kryeministri i vjetër. Kemi një qeveri të vogël, por që jemi të bindur që do të ketë një korrupsion të madh. Në 13 vjetorin e krijimit të LSI-s, Kryemadhi ripërsërit akuzat për zgjedhje të tjetërsuara përmes presionit të krimit të lidhur me qeverinë. 225.073 votuesit kanë qenë heronj, të cilët përballë një represioni jo vetëm kriminal, por edhe të një policie të kriminalizuar, ata besuan dhe i qëndruan Lëvizjes Socialiste për Integrim, ja dhanë votën e tyre për të ecur më përpara. Sigurisht që Lëvizja Socialiste për Integrim është vetëm një forcë politike nga të gjitha partitë e tjera politike që u rrit në përballë një presioni të jashtëzakonshëm, përballë një represioni agresiv dhe kriminal. LSI ka nisur procesin e ristrukturimit të saj. Në mbledhjen e fundit të kryesisë u vendos gjithashtu zhvillimi i analizës së garës elektorale të 25 qershorit. Të shtunën në orën 10 do të zhvillohet seanca e parë e parlamentit të dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit. Kjo seancë është formale, e u drejtohet nga deputeti më i vjetër dhe i vetmi vendim që merr është ngritja e komisionit verifikimit mandateve të deputetëve. Me kaq mbyllet mbledhja e parë kuvendit, por deputetët janë njoftuar që parlamenti do të mbledhet sërish pas ditën e të shtunës, seancë në cilën komisioni verifikimit mandateve lexon raportin dhe të gjithë deputetët betohen. Pas ditën e të shtunës do të zgjidhet edhe kryetari i kuvendit, që sipas vendimit të majorancës do të jetë numri 2 i Partisë Socialiste Gramos Ruçi. Do riqet nga posti në kryetari sapo zgjedhur i Akademisë së Shkencave Myzafer Korkuti. Zgjedhjet e zhvilluara për kryesinë e këtij institucioni u quajtën farsë nga kryeministri i vendit dhe nga akademikë të tjerë. Ditën e hënë Rama paralajmëroi që Akademisë së Shkencave nuk do t'i shkonte asnjë fond nëse nuk reformohet. Pas dorëheqjes së Korkutit, Akademia ka vendosur thirrjen e një mbledhjeje të jashtëzakonshme në 11 shtator, ku ndër të tjera do të diskutohet reformimi i këtij institucioni. Kryetari i Akademisë së Shkencave u zgjodh Gudar Beqira, i cili nga votimet mori 27 vota pro, 3 kundër dhe 1 abstenim. Nxënësit e arsimit nëntëvjeçar në kryeqytet nuk do t'i shpëtojnë dot as këtë vit mësimit me turne. Megjithse ka një ndryshim të situatës në institucionet e arsimit mesëm, problemi i mbingarkesës pritet të zgjidhet përfundimisht vetëm pas ndërtimit të shkollave të reja. Edhe këtë vit shkollor nxënësit e Tiranës do ta zhvillojnë mësimin me turne. Nëse për gjimnazet, ky problem tashmë është zgjidhur me përjashtim të 3 shkollave të mëdha, nxënësit e arsimit nëntëvjeçar do të kenë mësime dhe pasdite. Drejtoresha e arsimit për Tiranën, Ariola Byzyka, sqaron se ky shqetësim do të marrë zgjidhje vetëm pas ndërtimit të shkollave të tjera. Eliminimi i mësimit me dy turne është pikërisht në varësi të ndërtimit të shkollave të reja.
Kur këto shkollat mbarojnë procesin e tyre të ndërtimit, vit pas viti ne do të eliminojmë procesin e mësimit me dy turne, që për hapë të vërtetës ne e dimë që nuk është një fenomen pozitiv, është një fenomen i trashëguar negativ që e shohim që është bërë dhe pjesë e përditshmërisë, por duhet ta zhbëjmë në mënyrë që gjithë pjesa tjetër e kohës së nxënësve të jetë në varësi dhe në funksion të përgatitjes së mësimeve. Megjithatë, këtë vit është reduktuar numri shkollave që punojnë me dy turne. Ndërtimi 3 godinave të reja ka ulur ngarkesën në institucionet përreth tyre. Çdo vit ne kemi çlirime të reja, le të themi, të shkollave nga turni i dytë. Kemi shkollën Ardian Klosi që do të mbuloj krejt zonën e medreses, sigurisht që do të fillojë të çlirohet shkolla Skënder Çaçi, shkolla Servete Maçi, shkolla Mistomame, tek shkolla Beti Muço në kombinat. Aty do të kemi një realitet shumë herë më të mirë. Pasi shkolla Mosineko Kalari, që është një shkollë më në buzë të rrugës, me dy turne do të çlirohet krejt nga turni i dytë, e njëjta gjë do të ndodhë me shkollën Hasan Tasvin, ku për këtë vit është menduar që turni i dytë i shkollës Fanoli të transferohet atje për shkak të edhe godinës, e cila është një godinë me standarde shumë të mira për shërbim arsimor. Ndërkohë, kryetari i bashkisë ka deklaruar se ky do të jetë viti i fundit i mësimit me dy turne në kryeqytet. Ndërtimi i 16 shkollave të reja do të ulë fluksin e institucionet e mbi ngarkuara, duke eliminuar edhe mësimin pasdite, ndërsa që këtë vit numri i nxënësve për klas nuk do t'i kalojë 35. Kryetari i Bashkisë së Tiranës mori pjesë në samitin e qyteteve që mbahet në Izrael. Erion Velie u përzgjodh për prezantuar projektet e Tiranës, parkimi me SMS dhe aplikacioni Tirana Ime. Ai gjithashtu foli edhe për projektet në shërbim të fëmijëve si këndet e lodrave, qerdhet, kopshtet dhe shkollat, si dhe projektet urbane si Pazari i Ri. Gjatë vizitës në Izrael, Velie u prit nga kryetari i Bashkisë së Tel Avivit Ron Huldai. Me këtë qytet Tirana do të ketë bashkëpunim në fushën e turizmit dhe inovacionit. Velie u takua edhe me kreun e Bashkisë Jeruzalemit. Personat panjohur kanë grabitur shumulluqe prej bronzi në pazarin e vjetër të Korçës. Ndonë se është monument kulture i kategorisë parë, masat mbrojtëse në këtë zonë janë të pakta. I cilësuar monument kulture i kategorisë parë, pazari i Korçës nuk i ka shpëtuar grabitjes. Vetëm pak kohë pas rikonstruksionit në një vlerë prej $5 milion, ajdutët kanë marrë shumë prej ulluqeve prej bronzi për shkarkimin e ujrave. Grabitja me madhe është në zonën periferike të pazarit, ku edhe lëvizjet janë më të pakta. Banorët tregojnë se dhe para rikonstruksionit, vjedhjet kanë qenë sistematike në pazar. Vjetësit që bëjnë të veprime duhen kapur e duhen dënuar. Mirë është që ato qendrat që marrin këto, që grumbullojnë, duhet kontrollohen vazhdimisht ato. Edhe tu thuhet që mos pranojnë materialet të këtilla. Ata e kanë fajin kryesor. Në të dy palët, edhe ata që i grumbullojnë, edhe këta që i shpirin një shetë. Me qenë se duke shikuar këtë bukuri kajtë madhe, këto investime kajtë mëdha, të vjen keq që dikur të verë dorë të avjedhi dhe të mos maj përgjesi njeri. Po jo vetë më këte, po dhe shumë gjerat. I festojt ka shumë dhe të mos maj përgjesi as njeri për çvidet dhe për çfarë prishet dhe çfarë dëmtohet. Drejtoria e monumenteve të kulturës ka denoncuar rastin në polici, por ende nuk ka të ndaluar. Ajo që bie në sy është se në pjesën ku ka ndodhur grabitjet, nuk ka kamera sigurie që do të ndihmonte në identifikimin dhe arrestimin e autorëve. Pazari i vjetër është i përbërë nga rreth 140 dyqane me arkitekturë të veçantë të fund shekullit të 19, ndërsa fillesa e tij daton në shekullin e 15. Shqipëria merr pjesë në festivalin ndërkombëtar të teatrove me shfaqjen Zbutja Kryeneçes. Regjisorja Elma Dorezi thotë se ndryshe nga një vit më parë, këtë herë do të ngjite në skenë emra të rinj. Për herë të parë Zbutja e Kryeneçes u ngjit në teatrin kombëtar 27 vite më parë. Thuajse 3 dekada më pas, kjo shfaqje përzidhet si përfaqësuesja e Shqipërisë në festivalin ndërkombëtar të teatrove, që këtë vit realizohet në Kim. Megjithatë, shfaqja e një viti më parë prezantuar publikut shqiptar do të pësojë ndryshime. Emra të rinj i bashkohen kastit që do të zbusë Kryeneçe në Kin. Do të kemi të ri Ndriçim Xhepën, do të kemi të ri Naun Shundin, Indrit Çobanin dhe Andja Xhungën. Por jo vetëm kaq, ndryshime ka edhe në elementet e tjerë regjizorial, që tani më i përshtatet edhe një publiku që nuk e fleta apo e shijon veprën në shqip. Shfaqjet jepen me përkthim, kështu kemi paktën ka qenë dhe eksperienca me Vienën. Po
Shfaqja është ndërtuar me anë të plastikës, shfaqja ka pantomim, shfaqja ka etyde, karaktere, duke qenë dhe brenda stilit të groteskut që është dhe trajtime, normalisht e bën edhe disi të kuptueshme edhe për atë që nuk di shqip apo edhe për atë që nuk di anglisht. Pastaj edhe fabula e zbutis Kryeneçës është Shakespeare dhe të paktën nuk do guxoj duke thënë 100%, po 90% e di fabulën e veprës. Në regjinë e Elma Dorezdit do të vijë edhe shfaqja e parë e kalendarit të ri artistik të teatrit kombëtar. Këtë herë një komedi shqiptare, Vdiq mbreti, roft mbreti. Do guxoj gjithmonë dhe do ta kem për kënaqësi që të punojmë me një dramaturgji tonë, sepse fundja jemi ne, është jeta jonë, janë problemet tona, shqetësimet tona. Vepra e Ferdinand Hysit është e përzgjedhur nga netët e leximit të dramës Shqipe 2 në teatrin kombëtar dhe duke qenë pjesë e teatrit kombëtar më është besuar për ta realizuar unë. Duket se kjo është periudha më e mirë e regjizores që të rroqë publikun me Shakespeare-in, që pret shumë kritika nga Festivali Ndërkombëtar i Teatrove dhe që do të çelë sezonin në teatrin kombëtar. Policia italiane sekuestron rreth 4 ton kanabis në një jahtë me flamur amerikane, arrestohen 3 trafikantët shqiptarë dhe mister vendi ku ngarkua droga. Policia e Tiranës godet një tjetër rrjet të prostitucionit online, 7 persona përfundojnë në pranga, pjesë e grupit ishte edhe një minorene 17 vjeçare. Edi Rama mbledh ministrat e rinj në Velipoj për detajimin e programit, japin fund burokracisë në zyrat e shtetit brenda 100 ditëve të para të qeverisjes. Edhe këtë vit mësimi në shkollat nëntëvjeçare do zhvillohet me turne, problemi mbi ngarkesës pritet zgjidhet vetëm pas ndërtimit të shkollave të reja. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social facebook.com. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.